Do të mbetemi në bisedën e këtij ditari në një detaj ose produkt që vjen nga parlamentarët e 25 prillit e që ndoshta do ta ndryshojë ecurin ose të bërit e listave në të ardhmen. Ndërsh pikërisht vendimi i fundit që del nga dyert e gjykatës kushtetuese e që ka të bëjë me një element shumë polemizues, hersin e këtyre zgjedhjeve për kandidatët që ndoshta premton një perspektivë ndryshe. E ka simuluar bindje demokratike dhe sot kemi një përfaqësues të saj, zotin Fabian Topollai, i cili do të na shpjegojë pak më mirë dhe do na e thotë në ose e kanë interpretuar si një sukses të tyre. Po sigurisht që kjo është një sukses. Bindja demokratike ishte forca e parë që e goditi jo vetëm publikisht dhe e ka pasur qëllim të saj ndryshimin e sistemit politik që materializoheshte të paktën në hapjen e sistemit zgjedhor, por ne ishim edhe e para dhe nga pothuajse vetmja forcë politike e cila këtë betejë e çuam deri në fund, pra deri në dyert e gjykatave, sepse ajo që ndodhi praktikisht nuk ishte gjë tjetër veç se një hile e hapjes së listave me kushtetutë që u bën në mënyrë të njëanshme nga Partia Socialiste vetëm për të përmbushur qëllimin e tyre për të prishur formën e koalicioneve siç ato ishin më përpara. Dhe mbasi Partia Socialiste përmbushi qëllimin e vet, shumë qartë aktorët kryesor politik me kod zgjedhor i mbyllën listat. Dhe Bindja Demokratike që është krijuar me qëllimin e ndryshimit sistemit politik dhe hapjes sistemit politik, e çoi këtë betejë deri në fund dhe mund të themi me plot gojën që kemi marrë një sukses. Pra mund të themi që duke pasur këtë mision të marrë përsi për qënë kryetherës, këto janë disa kredite që vinë në adres tuaj. Megjithatë, unë dua t'ju pyes në gjykimin tuaj, ky vendim që ende nuk është i zbardhur dhe na duhet presim për detaje, fletë dhe është një sinjal prove mirë për autonomin tashmë gjykatës kushtetuese funksionale, apo nuk ishte se si justifikoj pas sinceriteti i palve politike të cilat quan në një hers që ju e quajtët hersi hiles? E vërteta është që çështja ka qenë aqe qartë sa që çdo gjykatë me një lloj integriteti të caktuar, dhe unë s'kam asnjë dyshim që gjykata jonë kushtetuese është një gjykatë me integritet në fakt, nuk mund bënte vendim tjetër. Tani duhet parë se deri ku ka arritur arsyetimi i gjykatës kushtetuese. Do të thënë, neve tani deri tani kemi vetëm dispozitivin që ka shfuqizuar pikën 3 të nenit 163 të kodit zgjedhor që shpërndante mandatet. Pika 3 ka qenë zemra kryesore e problemit të asaj që neve kemi parashtruar. Dhe prandaj besoj se ju jeni shpresë plot, por a ka mundësi për alternativa sekondare ose po quaj kurthe të tjera që do ta bënin ndoshta jo kaq shpresë plot për të ardhmen edhe për lista 100% hapurë? Ajo duhet parë në arsyetim. Hersi, çfarë ishte hersi? Hersi nuk ishte gjë tjetër veç se një sasi e caktuar e votave preferenciale që vota preferenciale të kishte vlerë dhe të prishte renditjen. Në gjykimin ton vota preferenciale duhet të jetë e barabartë, duhet të ketë të njëjtën vlerë sikur lidhet për kandidatin që qëndron në krye të listës si për atë të fundit të listës. Pra mos ishte diskriminuese çka na e provuan këto zgjedhje. Kjo do të në gjykimin ton kështu është kushtetuta. Vota preferenciale gëzon të drejtën e të qenit të barabartë. Por jo të mos dëshmërisht gjukata kushtetuse ka mbritur deri në këtë arsuetim. Ose më sakt nuk e dim. Nuk e dim, tamam. Ama jo që dim është që formula e kodit zgjedhor, hileja e hersit, që të ketë vlerë vota preferenciale, është palur antikushtetues. Kështu që neve tani së pari do duhet të bëjmë një regullim të ri ligjor, legislatori, palët politike janë detyruar të bëjmë një regullim të ri ligjor dhe nga aspekti politik, ata do të provojnë sa të sinqert kanë qënë kur kanë thënë që duan lista 100% hapura, sepse do e kenë këtë mundësi nga e para, palët kryesoret politike PD-ja dhe PS-ja, nga njëra anë, ndërsa nga anë tjetër, vendimi duhet parë edhe në vetë vete, që do të thotë që gjykata kushtetuese nuk është prehur të paktën në dispozitiv që legislatori duhet ta plotësoj sepse norma ligjore ka mangësi. Kështu që kjo do të thotë që nëse në rastin hipotetik neve kemi nesër zgjedhje mbas shpalljes, mbas arsyetimit të gjykatës kushtetuese, ne do t'i shpërndajmë mandatet me këtë kod zgjedhor duke rënë pika 3 e nenit 163. Por kjo do të thotë nëse do të ishte kështu e shprehur nga gjykata kushtetuese, nuk ka një garanci për riformatim ose ndërhyrje tjetër në këtë pikë. Jo, nëse ne do ta zbatojmë kodin zgjedhor kështu siç e ka lënë gjykata kushtetuese pa pikën 3, listat janë 100% hapura.
Por sigurisht që unë mendoj që gjykata kushtetuese do të lëjë detyrë për plotësimin e kuadrit ligjor dhe këtu do vijnë prova aktorët politik se sa i duan vërtet listat e hapura sepse ata do jenë detyruar të ribëjnë. Po i bënin një sprov sinqeriteti palëve politike që në fakt duket se kanë qenë rakordancë së plot për të pasur produktin që kishin në parlamentarët që lan pas. Absolutisht çdo gjë shlyhet në një farë mënyrë në botën politike, kështu që ai ajo gënjeshtra e madhe që bën të dy palët politike në periudhën e reformimit të kushtetutës kur u fut koncepti i hapjes listave, tani do shihet dhe do vihet në provë se sa i sinqert ka qenë. Dhe ne jemi të bindur që s'ka qenë i sinqert dhe tani do jetë më e qartë kjo. Është prova e radhës. Megjithatë, po ju them para zbardhjes, cili do qoftë vendimi i zbardhur në detaj nga gjykata kushtetuese, ka një hile në këtë mes dhe nuk e di nëse ju jeni dakord. Është mungesa e fuqisë prapavepruese të këtij vendimi. Çka do thot se parlamentarët e 25 prillit do të mbeten në fuqi ashtu siç janë me këtë formulë që nuk qenë kanë në frym me kushtetutën. Po, është e vërtet. Në fakt, gjykata kushtetuese në arsyetimin e saj ka të drejtën që t'japi vendimit fuqi prapavepruese. Ka të drejtën. Ka të drejtën, e ka këtë mundësi. Por fakti që ajo e vonoi kaq shumë sa që priti e pra, ka një lexim për momentumin kur vjen. Të shpërndajë një mandatet, pastaj ta shpallte vendimin e saj, duket qartazi që ajo nuk e ka këtë synim, që vendimi i saj t'i japi fuqi prapa vepruese, pavarësisht se juridikisht mund ta bëj edhe kur ta arsyetoj. Nëse ka vullnetin, mund t'i japi fuqi prapa vepruese. Po të doj, mund t'i japi fuqi prapa vepruese, por po të donte ta bënte kështu, gjykata kushtetuese mjaftonte ta shpallte para një jave vendimin dhe jo sot dhe në atë rast do të kishte ndikim të menjëherë. Para një jave që do të thoshte para se të shpërndajshin mandatet. Para se të shpërndajshin mandatet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në këtë rast sërish vini në diskutim autonominë dhe pavarësinë apo mungesën e influencës politike në adresë gjykatës kushtetuese? Jo, gjykata kushtetuese është brenda kuadrit të saj ligjor që ta bëj shpallin kur ajo ta mendoj. Është gjithashtu brenda kuadrit të saj ligjor që t'i japi ose jo forcë prapavepruese vendimit të saj. Por fakti që ajo priti që mandatet shpërndaheshin, fakti tjetër që partitë kryesore politike nuk i ankimuan shpërndarjen e mandateve, se kemi edhe një moment tjetër, nëse Partia Demokratike ose Partia Socialiste, LSI-ja dhe PSD-ja që përfituan mandate, kam pasur të drejtën për të ankimuar shpërndarjen e mandateve, Në këtë rast ne do të kishim fituar kohë dhe vendimi i sotëm i gjykatës kushtetuese do të zbatoheshte edhe për 25 prillit. Ankimimi edhe mund të baraspeshoj me të qenit pezull deri në momentin e komunikimit të këtij vendimi nga gjykata kushtetuese, pra mund të pretendoj që duhet kohë deri në shpalljen e këtij vendimi nga kushtetuesja. Jo, vendimet e gjykatës kushtetuese si rregull hyn fuqi 15 ditë mbas shpalljes tyre. Si të gjithë ligjet e tjera. Por ajo që desha t'ju vija në ndjenjë është që gjykata kushtetuese i la përfaqësuesve të bindjes demokratike detyrën në seancë, kur u shqyrtuar kërkesa jon, që ne të çonim një shembull se si do të shpërndaheshin mandatet e 25 prillit nëse listat do të ishin vërtet hapura dhe si u shpërndan ato. Dhe për kuriozitet patjetër. Madje kjo ka qenë edhe një nga provat që kanë ndihmuar fitoren e çështjes nga ana jon dhe për kuriozitet edhe të publikut, nëse vendimi i gjykatës kushtetuese do të ishte dhënë në kohë dhe do të kishte fuqi edhe për 25 prillin, ne do të kishim në kuvendin e Shqipërisë 28 deputet të tjerë nga ata që janë shpallur fitues, përfshi edhe funksionar të lartë të partive kryesore të vendit. A ka emra që mund t'i përmendim që mund t'ishte ndoshta diferencë madhe për konfigurimin e klasës politike? Nëse do të përmendem, janë 28, nuk janë pak, janë numra dy të partive kryesore të vendit. Shumë, kush do të përfitonte nëse lista do t'ishin 100% të hapura dhe shpërndarja e mandateve do të bëj kësisoj? Po tani unë mbani mend, besoj në memorie keni disa emra të rëndësishëm po e quaj. Po për shembull në Durrës do ishte deputet Iglicara. Në Elbasan nuk do të ishte deputet numri 2 i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Dhe për shembull ka në Pandeli Majku do të ishte deputet patjetër ministri Eduard Shalsi, nuk e di nëse më ministër në fakt, nuk do të ishte deputet. Unë thash, po janë 28 të tillë. Gjithsesi, unë mendoj që kjo është një fitore. Është një fitore sepse zgjedhjet e ardhshme Shqipëria do duhet t'i bëjë me një ligj kushtetues që do futet në hullin kushtetues dhe do ketë mundësi të votojnë qytetarët drejt dhe të përzgjedhin drejt për së drejti kandidatët e tyre të preferuar brenda
partive që ata votojnë. Nëse nuk do të ketë interpretime të tjera ose ndërhyrje në kod zgjedhor lehtësisht të interpretueshme. Vendimi i gjykatës kushtetuese është një legjislator negativ, që do thotë gjykata kushtetuese vetëm shpall antikushtetueshmërinë e normës. Pastaj parlamenti është i detyruar kur ka boshllëk që ta plotësojë nga e para. Nëse parlamenti përsëri bën një normë antikushtetuese, ne do vazhdojmë betejën dhe do ta çojmë përsëri në gjykatë. Se pozicioni i bindjes demokratike pas këtij suksesi të marrë do të jetë ky një spektatore e vëmendshme. Po patjetër, se ne kjo është një betejë e nisur që ne do ta çojmë sigurisht deri në fund. Gjithsesi, një gjë është e sigurt. Mbas këtij vendimi të gjykatës, ligji i ardhshëm zgjedhor do të japë një vlerë më të madhe votës parapëlqyese dhe të drejtës që do të kenë qytetarët për të përzgjedhur drejt për drejti deputetët e tyre. Dhe kjo nuk është një gjë e vogël. Pas këtij suksesi, çfarë ndodh aktualisht me bindje demokratike? Pas rezultatit të marrë, ndoshta të imponuar edhe nga këto ndërhyrje e hilet kodit zgjedhor, zoti Patozi preferoi të dorëhiqej nga posti i koordinatorit. Me ju çfarë ndodh sot? Çfarë quani prioritete dhe objektiva përveç kësaj lufte për kodin zgjedhor? Po zoti Patozi ka mbajtur një qëndrim thellësisht koherent që të përputhshëm edhe me profilin dhe me karrierën e tij politike, është një nga politikanët me koherencë më absolute që mund të ketë pasur ndonjëherë Shqipëria, dhe ai kishte paralajmëruar që nëse të mungesës suksesit të bindjes demokratike në zgjedhje, ai do të largoheshe nga drejtimi. Sigurisht bindja demokratike është një projekt që nuk është nisur as vetëm për një person, as vetëm për një palë zgjedhje. Bindja demokratike është një projekt i cili ka pasur disa qëllime thelbësore, të cilat ne mendojmë që janë të drejta dhe duhet të përmbushen në të ardhmen. Betejë 25 prillit sigurisht ishte një betejë humbur për bindjen demokratike, por edhe për forcat e reja politike, sepse ndryshimet dhe marrëveshjet e palëve kryesore politike thelbësisht kishin për qëllim forcimin e sistemit bipolar në vend, dhe ata jo arritën. Rezultati i zgjedhjeve ka prodhuar sistemin dhe skenën më bipolare në Shqipëri. Pra njëra palë është zotron në mënyrë të plot qeverisjen e vendit dhe pushtetet në vend, pala tjetër zotron në mënyrë të plot dhe pas një bezdisje opozitën e vendit. Dhe ky ka qenë qëllimi i tyre. A është kjo një gjë e mirë apo e keqe për Shqipërinë? Kjo është një gjë thellësisht e keqe. Është provuar që sa herë bipolariteti forcohet, Shqipëria bëhet më e dobët, demokracia në Shqipëri bëhet më e dobët. Dhe kjo gjë u thellua dhe shkoi në maksimum. Ndoshta edhe vështirësi për penetrime të reja si ajo e bindjes demokratike minimizohet. Por siç thoni ju që rrugtimi është bërë më i vështirë i partive të reja, misioni është më i madh. Është më i madh dhe më i drejtë. Kështu që në këtë kuptim ne do vazhdojmë të ekzistojmë si strukturë politike, si formacion politik. Ne mendojmë që qëllimet e bindjes demokratike janë të drejta. Ne kemi kaluar një betejë e kemi humbur atë. Nuk jemi nga ata që themi na i kanë vjedhur apo kemi fituar në mënyrë të rreshme. Ne kemi humbur, ama ne mendojmë që qëllimet tona janë të drejta dhe si tilla do të ishte s'do të ishte e denjë që ne ti linim me betejën e parë këto qëllime në mes, sigurisht që do të ecim përpara për. Pra ky është një projekt që vijon. Megjithatë, zoti Patozi ka qenë po e quaj i pari i bindjes demokratike deri diku identiteti i parë për publikun i kësaj partie që lindi në skenën politike. Zoti Patozi do të vazhdoj të jetë një nga mbështetësit dhe nga kontributorët kryesor të bindjes demokratike. Pa diskutuar, por a keni nevojë për një të parë, për një koordinatore, ka quajtur ai veten jo kryetar? Po sigurisht që bindja demokratike si formacion politik do të ndjeki të gjithë proceset normale të një partie politike për të plotësuar të plot strukturën e saj. Ne jemi një parti politike që kemi lindur nga ideja e prishjes së sistemit të kryetarokracisë, dhe me këtë qëllim dhe për shkak të kësaj ideje ne s'kemi pasur një kryetar, por kemi pasur një koordinator. Pra, nuk fola për kryetar, fola për të parë dhe koordinator. Me të njëjtën ide ne do ta kemi më të lehtë për të gjetur përsëri sisteme të tilla drejtimi kolegjale me koordinator, jo me kryetar, se ne s'na pëlqen shumë koncepti kryetarit. Po të ishim edhe ne simpatizant konceptit kryetarit, s'kishim se të iknim nga Partia Demokratike, kishim qëndruar atje, kryetari është më i fortë se kudo tjetër, kështu që do ishim shumë rehat. Dhe besoj se të koncepti juaj i parapëlqyer i koordinatorit jeni sërish në radhët e të rinjve, nuk synoni që të importoni të vjetrit në partinë tuaj.
atë sapo ju a thash që ne do të gjejmë format më adekuate dhe më demokratike të drejtimit dhe organizimit të Partisë Demokratike. A do donit për shkak të ishit ju koordinatori i Bindjes Demokratike, keni qenë një nga themeltarët dhe kontributit e parë nëse unë jam e saktë? Po unë po e them që ja do të jenë strukturat e partisë të cilat do të vendosin njerë strukturimin, mënyra se si do drejtohet partia. Jo domosdoshmërisht ne atëherë zgjodhëm një koordinator dhe kishim një board drejtues me një koordinator që drejtonte këtë board dhe koordinonte këtë board, mundet kësaj radhe të kemi vetëm një organ kolegial që drejtonte, jo domosdoshmërisht një koordinator. Ajo mbetet për të parë, janë strukturat e partisë. Është keni sukseset të tjera si kjo e fundit dhe një pyetje tjetër për shtatorin e ri politik. Për skenën e re politike, ju e quajtë të tërsisht bipolarizuar edhe më e vështirë për ju, por bukur e thatë një mision më i madh. Megjithatë, më thoni se si parashikoni që të nisi shtatori? Flitet për një bashkëpunim të mundshëm për cilën në fakt zëshëm po flet majoranca ende me dorën e shtrirë dhe zoti Basha tashmë ka paralajmëruar rikthimin në parlament, në institucione, por për të rrëzuar regjimin Ramadoshi. Në fakt, ajo që do ndodhi në shtator është pothuajse një gjë e paralajmëruar. Opozita shqiptare, aq më tepër fakti që opozita kryesore shqiptare ka zgjedhur për herë të tretë të mos ndryshojë leadershipin e saj, pavarësisht humbjeve, është përballë zgjedhjeve të imponuara. Domethënë, ajo i ka konsumuar të gjitha mënyrat radikale për të bërë opozitë. Kështu që është e detyruar të hyjë në parlament, pavarësisht se ka të nonsensin dhe mos përputhjen logjike që nga njëra anë thotë që zgjedhjet më janë vjedhur, nga ana tjetër e legjitimon. Ose më thotë që zgjedhjet nuk i nje. Zgjedhjet nuk i nje më shumë akoma po. Zgjedhjet nuk i nje dhe nga ana tjetër përfshihet që ditën e parë në aktivitetin e organit që ka dalë nga këto zgjedhje që është parlamenti. Kjo është kostua e veprimeve të pamenduara opozitare, e cila i ka shteruar Partisë Demokratike si forca kryesore e opozitës, pothuajse të gjitha mjetet e tjera përveç se për të hyrë në institucione dhe për të bërë atë që do duhet bëjë çdo forcë opozitare. Problemi i saj është që në krye të leadershipit saj ka të njëjtët njerëz që kanë dështuar me metodat e mëparshme, se do të ishte gjëja më e logjikshme në botë që ajo të ndryshonte leadershipin e saj dhe leadershipi patjetër i ri do të kishte kohën e vet dhe rrugtimin normal të nevojshëm për të arritur sukseset. Por nga njëra anë ajo mban të njëjtin leadership, mandje mban me forcë se thotë që ne s'mund të kemi leadership tjetër përveç se Zotit Basha, nga ana tjetër ankohet që mjetet që i kanë mbetur opozitës në dorë për të bërë opozitarizmin janë të ulta. Por kjo ndodh pikërisht sepse ka dështuar leadershipi. Pra, alternativa të munguara dhe kjo është zgjidhja e vetme. Ne presim shtatorin, unë ju falenderoj që ishit sot në këtë studio. Faleminderit edhe ju për mundësinë.